Πράγμα δεν είστε κανένα Nick Factor. Δαστροφή με τα πουτσέα τούνα. Με το πρόγραμμα τη σπορτίου σε του σκένα στρεμέτ τούνα. Ντουσεμέα Λεβίζ, Παβάνι Λεβίζ, Λεγόνο Λεβίζ, Πουμπλίκου Λεβίζ. Λεβίζα δε τούνα, δε είστε σούγκου που ζητήσε αυτού αρσόντα δεν είστε το τραντίφερ Nick Factor. Që do të mirë presë këngëtarë më të mirë të muzikës shqiptare. Je një ndër artistët e preferuar të mia dhe të shumë njerëzve që kanë qenë sonte në publik dhe na ndjekin. Ishte një performancë shumë perëndimore. Ti si e jetove këtë eksperiencë këtu? Sinqerisht nuk kisha mundësinë që ta përjetoj edhe eksperiencën të jem aty në vendin e jurisë, që sonte i përgëzoj shumë sepse e di që e kanë shumë vështirë, e di që do ta kenë shumë vështirë sesa unë në skenë. Mirë po vetën e gjeta këtu. Më thoshte Tuna përpara se të nisnim transmetimin. Oh, sa mirë që bëhen programe si X-Factor, sepse njërë në 10 vjetë më vjen mundësia të performojnë në skena si kjo. Është vërtet shumë. Edhe i kështuar shumë vlerë sonte të kësaj skene me këtë performancë interesante. Unë do të të pyese sepse dhe ti ke lindur nga një talent show, M2, në qofë se jam e sakt, i organizuar në Maqedoni, ke qenë e vetëmja shqiptare që ke fituar çmimin e parë aty. Si ka qenë një format i ngjashëm si ky? Si fillese e jotja artistike, e mbar, ta ka bekuar rrugën? Ma ka hapur rrugën, tani ajo që është e rëndësishme për mua, është që të menaxhohet karriera dhe të mbahet në nivelin e duhur. Çfarë mendon se është faktori X që një konkurent duhet të ketë që të fitojë dashurinë e publikut edhe admirimin e tij? Ëndrrën? Ta jetoj ëndrrën duke mos lejuar asnjëherë që dikush ta ndërpres këtë. A ka një album të ri në pritje? Do të vinë një album i ri, një këngëre nga Tuna, ne dëgjuam një cover të Roxanne dhe një hit i të ri në muzikën shqipe që në mos gaboj duhet jetë kënga e re që ti do të promovosh së shpejti? Një finesë shumë e vogël nga materiali i ri i cili pritet që të promovohet në pranverë. Gjithmonë për fansat jeni shtytja më e madhe dhe jeni motivimi më i madh. Faleminderit shumë. Ishte ekskluzivisht sonte në X Factor. Një ndër këngëtarët absolutisht më të suksesshme, Tuna. Faleminderit Tuna për këtë moment në programin tonë. Duart trokite Tuna.